majsor, be, unë jam vetë bajs majsore, edhe vij për një familje kështu si ju, edhe jam krenare, shpeshe kam thonë, edhe prave them që jam prafundare, sepse ne kemi tradit, kemi atëve dashuri, kemi mikpritje, jam si kjo e jua ja sot, edhe ne duhet ta përkrajim njëmi tjetri, për me i rujt këta toka ardhënore, këta toka i lire, për me vaprish ato pname slave e sërbe, të cilat dun t'i boshatisin dhe dun që këta toka të mbushen me Bangladesh e me nacionalitetet tjera. Ne me doktor Regjën, 11-shen, me inxhinier Arifin, ku e kam këtu, dhe me këta zonja e me zotri Hajredi 4 të burgosur politik 12 vjet, e me gjithë këtu juve, do t'ju themi një herë për gjithmonë, jo hajnave, jo djetë salit e vërnës, dhe jo burgosjeve të shqiptarve. Nëse këta doni t'i votoni, atëherin keni ke numri 11, televizja qytetare evropiane, të Gjyna Qeliku, të doktor Regja, të zonja Gjane, të Arifi, të zotri Kaza, të ne gjithë këtu. O, një falmeroj nga zemra, dhe ju premtoj që këtë e vërë do të shprënguri për Macedonije se mjahë më i rije për qytetarë tonë. Faleminderit shumë. Në të se për një një zonja dina që rritu për të vëndo, dina si të vëndër për 20 një në shkrine në Macedoni, dhe ajo dhe të përfundojnë në lidit e Strasburgu. Në mërëndër dini e 24 ju përëndërë se EVN, se bashkë me zonjë dina që rritu, që kërë ka marrë të inisiativ, EVN dhe të shpërbulim nga Macedoni. Në të dhvjet një korporat të korespondën spaku me të apadhina e kipetarve tonë të të vijat e njerushën një adrasi sociale. Me roga tona, po? Ne nuk tjeni me fare, pa bujnë e vënën me ditë ato shumë ashtë të larta. Unë e kam shokë të punë në përre të sa vite me mërdim në Zvicër, dhe për 30 vite, 36 vite që punë në Zvicër, asë një një ka pa bujnë 20 franga rrimë në Zvicër, dhe i kam e zemë e të nëvore. Kurse ne marim nga 300 euro, marim 100 euro rrota se 10.000 dinar të them të adhë nga mullore, dhe pakujmë 10.000, 10.000 ose 20.000 rrje për e mëndër. Prandaj kjo është e të meshme dhe ju premtojmë që zonë të gjithë që rritë, që ka i në rizën e Strasburgu dhe të rritë i dini e 24 të dini a mirë dhe të shporim nga Macedonia. Dhe të meshme, katastrofo dhe të gjithë shumë. E diu në kërdoj krasin me, kjo një smutin e dhimshme për ditë qytetarë, një krasin për ti dhe për mua. Kjo është një dhimshme për ditë qytetarë të kanë një nështë. Të janë shtifje ekonomike që ti në vendin tonë të më qesh i lumëtër. Një tip të praktisish vendin tonë të kikish në paradimu kesh asë njerë. Kjo e lukë fatë, kjo e lukë bëndë, bëndë, bëndë. A mund nga prekojsh pire shtu në gjëp edhe juve, që ka kini pykjet nga pytni, dhe mund të përgjigjemi? Unë të dhe të kam bon shpi, kam bon shpi, kam bon shpi, po? Me një zetin, një më dhejt, dhima e këtë mund kam shpo, me një zetin e gjithi kam. Aha. Mune por, vajza jeme, po? Që e da shërta të të me bankët, që më marrë, që marrë, më këtë, pëndzije sociale. Po, po. E në dhe shumë rëndoj. Pëse të ka ndaj? E po pëse kam shpinë bë një. Më ndaj që një të gjallë që kurna në gjerën të numër 5, sociale, ta u të gjallë dhe të pojdojë e shpinë. Ta e të shumë që do përstam, ta e të gjallë dhurëve të pojë shpinë, jo mu. E në të gjallë dhe shpinë, në pojë sa më një të trajnë në në kam pa kujtë, vëzën e më ka pakujtë 150 milionë. Të konu në gjene. Hiq pa më qëna kushtë? Ure rove, do më tëmë, 180 milionë kam pa kujtë. Hiq pa më qëna? Hiq pa më qëna? 1800 denari da shërë popu. Hiq pa më qëna këtu? Erda e këtëmë, nëjta janë djati. Shkova në Turkin dhe vajtë, kam vajtë një. 20 bëjta, për 9 ditë që kam bëjtë, që kam bëjtë 1500 denari. Veç për 9 ditë 1500 denari. Kjo është e tërshme. Edhe zotriju andej shumë bukur e ta. Edhe këta lidjet, veç të lidhish rrymë për të dërtu shtëpi të re. 1200 euro, doktori ndëruar është shumë. Që
Jo është shumë. Për një mujë 70,000 dinarë, se pa besueshme, po mujë garë dhe nuk e në shtita për mujë. Edhe e keni paguar? Po edhe e kam paguar. 79,000 dinarë për një mujë betë. Të lutem, i qizoj e 79,000 dinarë paguash për një mujë. Edhe i kam edhe pletushkat i kam, këta. Ata do t'i shofim nesë, i tha doktori për peticionit. 79,000 dinarë e mujë qëllësh. Po, këra e një. Po, këra e një. Po, këra e një. Tak do t'i sjellish? 79,000 dinarë, pa disa ditra vjetë kja mesele. Apo i kap, po në kështi t'i paku i këtë. A, pykja tjetër që desha t'ju bëj. Ta shtit ka ndodhë, a ta shtit sa ke paguar, do të thonë ca tre muaj të fundit? Do kam 5,000-6,000 dinarë në mund. Për da jo shumë është, a grofe i me dru? Po, me dru. Me dru. Grofe me dru? Për të panzemje. Po,